Për te takimeve sensibilizuese dhe prezantimit që poj bëhet për vitesh në vëndin tonë rezolutës 13-25, mbi të drejtat e grave, Shqipëria mbetet i vetmi vend në Ballkan që nuk ka një plan kombëtar veprimi, mbi zbatueshmërinë e kësaj rezolute. Një fakt i tillë pranohet nga drejtuesja e shoqatës së grave me probleme sociale, Bajana Çeveli. Shumë herë thuhet që Shqipëria nuk ka vend për një platformë të tillë apo për një plan veprimi, çfarë do të thotë që Shqipëria nuk është vend konfliktual, dhe shumë herë ka dalë me atë parantezën që ne kemi bërë shumë për pjesën e punës me pjesëmarrjen e gruas apo për dhunën familje. Por unë them jo, kemi shumë nevojë për këtë gjë, sepse edhe dhuna, sado që është bërë, ka shumë probleme, sado është bërë për përfaqësimin e gruas në vendimarrje ka shumë probleme, dhe ne edhe në këtë ditë të ndjeshme të elektoratit ku jemi në fushat, gruaja zërin e ka shumë të vakët. Çfarë do të thotë që gjithmonë shohim në media burra që transmetojnë mesazhe dhe un pak gra shoh që ndalin dhe thonë që un jam zoti këtij vendi dhe un duhet flas me zërin tim dhe ky zë mungon. Gjatë një takimi në Universitetin Luigi Gurakuqi me student dhe pedagog, kura në sy dhe pjesëmarrja e aktorit Mirush Kabashi, u theksua se qëllimi i këtij aktiviteti është të japim mesazhe për të rritur sigurinë dhe paqen tek njeriu e sidomos te gratë, pasi në vendin tonë shumë pak punohet për këtë. Duke folur ne si shoqëri civile që gjithmonë flasim dhe japim mesazhe apo lobojmë, themi ne në gjuhën tonë të përditshme, për të arritur atë që është kryesorja, siguria tek njeriu. A është i sigurt një njeri apo një student që nesër kur të marrë shkollën të jetë minimalisht me ato çfarë ai pretendon për jetën e tij? Pra siguria është edhe unë që dal në rrugë dhe rëndom mund të kemi edhe një mundësi që të më shkel një makinë apo një problem të kësaj gjëje. Apo siguria kur shkojnë në shkollë fëmijët e mi dhe sa edukohen, çfarë sigurie kanë ata fëmijë. Apo siguria në shëndetësi kur unë vete dhe nuk di çfarë përfundoj. Pra siguria është e të tërëve, na kap të gjithë në kompleks, por shumë pak bëjmë për këtë gjë. Thelbi i rezolutës qëndron në faktin se gratë duhet të kenë më shumë hapësirë në jetën vendimarrëse dhe në të njëjtën kohë të mbrohen nga dhuna apo diskriminimi.